public that was at a meeting. There is a drama. Do you have to kind of know if it's a very different end, if it's a bar? So you have to work by the council. And it's something that has to be done with the regulations. Fa sì che vieni in causa di casa prossima a Natale perché per non so più che la vedi a far per a noi e se ti fa ti chiama poi a tutti i paesi di casa e già e di diciamo così e a noi non ha visto e se si da fondo conto d'accordo ciò ci vedi dai vediamo tutto Presidente sia del Parlamento, ma che sia anche del Parlamento, il Presidente è con la Repubblica, la Repubblica è con Petro Stefano. Adesso è sempre speciale. Presidenti takon Republikës dhe i kësisht Republikët takon të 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 shkëpazë. Dhe në e të zinë, ku do e të ishë, ku do e të ishë në sotë në rama dhe zotë në bashkë? Sa më parë të jetë e mundë, po punoj me shumë gjësi dhe me shumë të gjësi, dhe kërë di është në kuqinë, dhe është dhe dirurë për të gjithë, presidenti manë shumë, në shumë më dhe qëto institucion që shkejë. Sotë presidenti ndërkoshë e dekreti juaj për të shkëpaz nga kolegji Zjedorë. A do prandoj Presidenti Republikës çdo vendimarrje që do të çojë në kolegjin? Dekreti mund të gjykohet edhe nga gjykata e skrafarit që nuk ekziston. Presidenti nuk të valon askënd të çmendur. Për të umbrëdhë i këton të gjithë që të izolojnë të të çmendur, i cili në këtë gjithë dorimi gjakur të bënd të rje për gjërat ndryshme. Shqipëria ka nevojë për zgjedhje, lira dhe të zveshme, dhe të vetëm ato, sigurojnë qëllje e shpejtë të vëqata e përbashkime dhe të janë, që është objektiv të gjithë Shqipanë. Dhe krejtë të shkëshme, dhe krejtë të shkëshme, dhe krejtë të shkëshme, për të gjithë, të shkëshiro të eqin në rrugën e malishmërisë, dhe të vazhdojnë së të drejtë presidenti ka të drejtë, çdo të një të petire për rakjetin. Ata që jesin rrugën e panishmërisë, do të jenë sigur që do të kenë gjitha pasojat që do të provokojnë paqen në social dhe stabilitetin demokratik të rrugën. Faleminderit.